Forschern det dir unangemessen nasse der am Klassen der Dübe, sot unter die Flas Brapsilon. Hapsilon ist nicht Helisi. Atyka, Ue, Planete, Planet Dud, Galaxie, et cetera. Das System in Ton de Lor kann nicht ulte dem der Planeten, die Kinte, der Tetelieta, non, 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 Dinet ju që një mund të mbaj një ose më shumë yje. Për shembull, Sirius Aja mban Sirius Bën. Dielli është një yll i verdhë. Ai përmban planetet që ne njohim. Planetet ndahen në grupe si shkëmbor, si Merkuri, Venusi, Toka dhe Marsi, të gastësi, Jupiteri, Saturni, Urani, dhe Neptuni dhe Gjudë si Sirius Plutoni, Haumea, Makemake, Eures. E të tjerë. Merkuri është planeti më i afërm me Diellin. Ai do 88 ditë rrotullohet rreth tij. Venusi është planeti më i nxehtë dhe më i ndritshëm, me shumë dhe ka shumë vulkane. Temperatura e gradëve temperatura e tij mund të arrijë deri në 900 gradë Celsius. Toka është planeti i vetëm jetë organike. Në Toka njerëz, kafsh, bimë e të tjerë. Toka ka formën e një sfere të shtypur në pole. Marsi quhet ndryshe planeti kuq. Ai është afër rripit të asteroidëve. Aty ndodhet mali Ascaros Mons dhe vulkani Olimp Mons, të cilët janë më të mëdhej të sistemit diellor. Jupiteri është planeti më i madh dhe njolla e tij kuqe është sa për masa dhe dy tokave. Ai ka 79 tëna dhe Ganimedi është ëna më e madhe në sistemin tonë diellor. Saturni është planeti më i unazë. Ai ka shumë unazë të bëra prej akulli, guri dhe pluhri. Ai ka 65 tëna. Urani është shumë larg nga dielli dhe është një nga planetet më të ftohtë. Ai ka 36 unazë dhe 27 hëna. Neptuni është planeti stuive të mëdha. Ai ka 6 unaza dhe 13 hëna. Planetet Xhudë janë trupa qellore, të cilët nuk mund të quajmë planete ose satelit. Nëse pëlqeu videon time, bëni like, subscribe dhe share. Faleminderit.